تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد. Falënderimet dhe lavdërimit të takojnë vetëm Allahut te baraka wa taala. Salavat dhe selamet qofshin për të dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, për familjen e tij, shokët e tij, si dhe për të gjithë ata që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Në vijim të nderuar vëllezër, mirë se keni ardhur në seminarin e këtij viti në xhamin ton, seminar ky që është i treti i radhëzit që mbahet gjatë dimrit. Elusë Allahun te baraka wa taala që ta bëj për të gjithë ne të dobishëm, dhe elusë Allahun azza wa jall që secilin prej neve ta kap dita e nesërmja, dita e ardhshme, si njerëz më të mirë, më të ditur, më të përkushtuar, më të sinqert dhe më të kompletuar si musliman dhe si besimtar. Dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam thot: La yashkurullaha man la yashkurun nas, nuk e falenderon Allahun ai i cili nuk i falenderon njerëzit. Andaj shpreh falenderimet më të përzemërta për hoxhallarët tan, pjesëmarrës sikurse Hoxha Xhemal, Hoxha Shaban, Hoxha Semir, Hoxha Alben, cilët lan anash çdo gjë që ka të bëjë me ta, me jetët e tyre, vetëm e vetëm për të marrur pjesë në këtë seminar. Flijuan vetët e tyre me udhtim, lodhje, largim nga familjet e tyre, vetëm dhe vetëm për të përfituar të gjithë ne. Njerëzit e tillë janë njerëzit më të mirë, e kam fjalën për njerëzit që përkushtohen për t'ju bë dobi të tjerëve. Dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Khairun nasi anfa'uhum lin-nas. Njerëzit më të mirë janë ata njerëz të cilët janë më të dobishëm për njerëzit, për të tjerët, dhe secilin prej këtyre që e përmendëm si të tillë i njohim. Lusë Allahun azza wa jall që t'u jap atyre dhe gjithë neve dhe atyre që po na dëgjojnë kudo dhe kurdo sukses, dhe të na bëjë të dobishëm kudo që jemi. Në vijim, tema, si që dhe është publikuar, titullohet 10 porosi nga surja Al-An'am. Dhe sa i përket kësaj sureje, suratul An'am, dietarët kanë thënë që është suratun Mekkije, sure që ka zbritur, apo ajetet e saj kanë zbritur në Mekke. Përveç 2 ajeteve, ka prej dietarëve që thonë vetëm 2 ajete kanë zbritur në Medinë, ndërsa e gjithë surja tjetër, ajetet e saj kanë zbritur në Mekke. Saqë Ibn Abbas radhiyallahu anhu thot: Idha sarraka an ta'lama jahla al-arabi faqra ma fawqa 30 wa 100 fi surati al-An'am. Nëse ke dëshirë që të mësosh ignorancën, ta dish ignorancën dhe gjehlin në të cilin kanë qenë arabët, pra në atë kohë,
lexoji ajetet prej ajetit 130 në surën Al-An'am. Dhe në këto ajete Allahu te bareke ve teala shpjegon gjendjen e tyre dhe se si kanë vepruar ata duke i bërë shirk Allahut azza wa jall, duke varrosur vajzat e tyre të gjalla vetëm dhe vetëm nga frika prej varfërisë. Këto ajete dhe këto 10 porosi, të cilat do t'i lexojmë së bashku bi idhnillahi ta'ala, kanë rëndësi të madhe, saqë Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ka thënë: "Men arada an yaqra'a sahifata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam allati 'alayha khatimuh falyaqra' ha'ula'i al-ayat qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum 'alaykum alla tushriku bihi shay'a ila qawlihi la'allakum tattaqun." Ka thënë, ai cili do që ta lexoj fletushkën në të cilën ekziston vula e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, pra gjën më përmbledhëse dhe më finale, le t'i lexoj këto ajete dhe ka filluar me ajetin Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum, thuaj, pra i drejtohet Allahu azza wa jall të dërguarit të tij Muhammedit sallallahu alaihi wasallam duke i thënë thuaj o Muhammed ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum, afrohuni, ecni t'ju lexoj atë që a ka ndaluar juve Zoti juaj, alla tushriku bihi shay'a, pra që të mos i bëni Allahut as se si shirk, deri në fjalën e Allahut azza wa jall ku thot la'allakum tattaqun, pra që të bëheni të devotshëm apo që të arrini devotshmërinë. Dhe Hoxha Alben, Allahu e ruajt, mjaft bukur shpjegoi dje se kur vjen fjala la'alla në Kur'an nuk është me kuptimin e zakonshëm sikurse e përdorin njerëzit gjatë bisedave të tyre, që është la'alla ndoshta, mirë po është për forcim, pra la'allakum tattaqun, që ju të arrini devotshmërinë. I lexojmë këto ajete bi idhnillah, më pas lexojmë paksa nga tefsiri i shejkhut Abdulrahman as-Saadi, Allahu e mëshiroft, dhe më pas inshallah futemi në detaje sa i përket shirkut, sa i përket pikave tjera që vijojnë. Ka thënë Allahu azza wa jall: "Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum", pra thuaj, ecni, afrohuni t'ju tregoj atë që a ka ndaluar juve Zoti juaj, alla tushriku bihi shay'a, që të mos i bëni atij shirk me asgjë, wa bil walidayni ihsana, që silleni mirë me prindërit, wala taqtulu awladakum min imlaq, të mos i vrisni fëmijët tuaj nga frika e skamjes, nahnu narzuqukum wa iyahum, ne u furnizojmë juve dhe ata, wala taqrabu al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan, mos ju afroni mëkateve të epsheve, qofshin të dukshme apo të fshehura, wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, mos i vrisni vetet të cilat Allahu i ka ndaluar përveçse me të drejtë, dhalikum wassakum bihi la'allakum ta'qilun, kështu ju porosit juve Allahu që të logjikoni. Wala taqrabu mal al-yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashuddah, mos ju afroni pasurisë së jetimave përveçse në formën më të mirë, derisa jetimi pra të arrijë moshën e el-ushud, që quhet pra mosha e pjekurisë, atëherë kur kupton ai cilët me pasurinë e vete, ta menaxhoj pasurinë e vete. Wa awful kayla wal mizana bil qist, pra silluni të drejtë sa i përket peshimit, sa i përket shitjes në mas, dhe kështu me radh. La nukallifu nafsan illa wus'aha, ne nuk e ngarkojmë vetën e njeriut për te mundësive të saj. Wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba, pra nëse flisni, nëse gjykoni, jini të drejtë edhe sikur se t'jetë dikush pra i afërmi juaj, pra sikur se të kënë pasë dy një skacafytje dhe të marrin ty për gjykus, edhe pse njëri është më i afërt prej teje, gjyko me drejtësi. Wa bi ahdillahi awfu, pra besën që ja keni dhënë Allahut zbatojeni, dhalikum wassakum bihi la'allakum tadhakkarun,
kështu ju porosit juve Allahu që të përkujtoheni, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uh, kjo është rruga ime e drejtë, andaj ndiqeni atë, wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilih, dhe mos i ndiqni rrugica tjera posa saj që të mos u devijojnë nga ajo rrugë e drejtë. Dhalikum wassakum bihi la'allakum tattaqun, kështu u porosit juve Allahu që të arrini devotshmërinë. Thot Sheikh Saadi, Allahu e mëshiroft. Allahu Azza wa Jalla drejtohet të dërguarit të tij Muhammedit sallallahu alaihi wasallam duke i thënë: thuaj atyre që i bëjmë për haram ata vepra që Allahu a ka lejuar atyre, afrohuni t'ju lexoj, mbyllë derën ahi, Fadil, afrohuni që t'ju lexoj atë që a ka ndaluar juve Allahu, pra ndales të përgjithshme, ndales e cila përfshin çdo gjë, prej fjalëve dhe veprave, dhe prej tyre është që të mos i bëni Allahut shirk me asgjë, as pak dhe as shumë. Dhe thot shejhu, realiteti i shirkut është që dikush të adhuroj një krijesë, ashtu si kurse adhuron Allahun Azza wa Jall, të madhëroj një krijesë, ashtu si kurse e madhëron Allahun Azza wa Jall, dhe ta veçoj atë me një prej adhurimeve, ashtu si kurse veçohet Allahu Azza wa Jall në rububijen e tij dhe në ilahijen e tij. Pra atëherë kur robi ta lej shirkun në mënyrë të plot, atëherë arrit gradën e të qenurit muwahhid, mukhlisan lillahi fi jami'i ahwalih, në gjitha gjendjet e tij, ai gjitha veprat ja përkushton Allahut Azza wa Jall, dhe s'ka dyshim se ky është haku i Allahut për robërit e tij, që të adhurojnë vetëm atë dhe të mos i bëjnë atij shirk. Thot shejhu, më pas ka vazhduar Allahu Azza wa Jall në ajet me të drejtat më me rëndësi që e pasojnë shirkun, dhe porosit Allahu Azza wa Jall bil walidejni ihsana, që njerëzit sillen mirë me prindërit, me fjalë të bukura dhe të buta, dhe me vepra të bukura dhe të dashura për ta. Thot, në këtë hyn çdo fjalë, çdo vepër e cila sjell gëzim tek prindërit dhe tek zemrat e tyre, dhe kur njeriu ta plotësoj ihsanin ndaj tyre, atëherë kuptohet se nuk ka uquq tek ai, pra të kundërtën e sjelljes mirë, pra nuk posedon tek ai sjellje e keqe. Thot, dhe mos i vrisni fëmijët tuaj, ashtu sikur se kanë vepruar njerëzit e xahilietit, qofshin ata djem apo vajza, për arsye të frikës nga varfëria. Allahu është ai i cili i furnizon të gjithë. Allahu është ai i cili furnizon të gjithë, nahnu narzuqukum wa iyyahum, pra ne ju furnizojmë juve dhe po ashtu i furnizojmë fëmijët tuaj. Dhe thot Allahu Azza wa Jall, wala taqrabul fawahisha, dhe mos ju afroni mëkateve të epsheve, ma dhahara minha wa ma batan, qofshin ato të dukshme apo të fshehura, fa innahu thot yatanawalu nahya an muqaddimatiha wa wasailiha al-musilata ilayha. Allahu Azza wa Jall ka thënë dhe mos ju afroni mëkateve të epsheve, dhe thot Sheikh Abdulrahman As-Saadi, kjo është më e fuqishme se sa të thot mos bëni zina ose mos e bëni këtë mëkat. Thot Allahu Azza wa Jall mos ju afroni, që thot se ndalohet çdo gjë që e paraprin atë mëkat të madh. Thot wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah, mos e vrisni pra atë vete që ka bërë Allahu të ndaluar për vetëse me të drejtë. Dhalikum wassakum bihi la'allakum ta'qilun, kështu porosit Allahu që të logjikoni. Thot Sheikh Abdulrahman As-Saadi, wa dallat al-ayatu ala annahu bihasabi aqli al-'abdi yakunu qiyamuhu bima amara Allahu bih. Ky ajet është argument se Allahu Azza wa Jall thot, kështu ju porosit Allahu që të logjikoni. Thot, ky është argument se urdhërat e Allahut Azza wa Jall zbatohen sipas mendjes së njeriut. Atë sa posedon njeriu mendjen, logjikën, aq i zbaton
urdhërat e Allahut Azza wa Jall, që thotë se nëse dikush është i çmendur, lapsi nuk shkruan për të. Wala taqrabu mal al-yatim, thot mos ju afro pasurisë së jetimit me ngrënje të atyre të hollave apo me marrje të atyre dhe shpërdorim pa sebeb, illa billati hiya ahsan, përveç se në mënyrën më të mirë. Cila është mënyra më e mirë? Mënyra cilën përfitojnë jetimat nga ky përdorim që a bën ti pasurisë tyre, pra derisa të arrin moshën kur bëjnë dallimin. Thot, wa awful kayla wal mizana bil qist, jini të drejtë pra në peshore dhe në shitje në mas. La nukallifu nafsan illa wus'aha, pra ne nuk e ngarkojmë vetëm për te mundësive të saj. Thot shejhu, nëse ndodh prej dikujt mangësi në këtë, merret me shitblerje, mundohet që ta çojë në vend urdhërin e Allahut Azza wa Jall që të jetë i drejtë në peshore, mirë po ka ndodhur mangësi. Allahu nuk e ngarkon robin për te mundësive të tij, pra ai për mangësinë e tij, pa dijen e tij, është i falur me lejen e Allahut. Wa idha qultum, pra dhe nëse flisni gjykoni me drejtësi, gjykoni me drejtësi. Pra, pa marrë parasysh se a është gjykimi për apo kundër ati që e do apo ati që nuk e do dhe urren. O bi ahdillahi awfu, pra besën që ja keni dhënë Allahut çojeni në vend, pra duke i zbatuar urdhërat e tij dhe duke ja dhënë Allahut Azza wa Jall të drejtat që i posedon ai. Pra, Allahu Azza wa Jall në këtë ajet që lexuam ka porositur me 10 porosi. Na ka ndaluar neve azza min qail nga shirku, na ka urdhëruar që të sillemi mirë me prindërit tanë, na ka ndaluar nga vrasja e fëmijëve tanë sikurse kanë bërë në kohën e xahilietit, na ka ndaluar nga afrimi i mëkateve dhe epsheve, na ka ndaluar nga vrasja pa të drejtë, na ka ndaluar nga ngrënja apo shpërdërimi i pasurisë së jetimit, dhe na ka urdhëruar që të jemi të drejtë në shitblerje, të jemi të drejtë në gjykim, t'ia japim atij të drejtat që i posedon pra Allahut Azza wa Jall dhe ta ndjekim rrugën e drejtë. Porosia e parë dhe porosia më me rëndësi është ajo ku Allahu Azza wa Jall ndalon nga shirku, dhe s'ka dyshim se shirku do të thotë në aspektin gjuhësor, sikurse ka thënë Ibn Manzur, esh-sharik apo esh-shuraka, që do të thotë ortak dhe ti bësh Allahut ortakëri. Ndërsa në kuptimin shariatik ka thënë Ibn Manzur, esh-shirku an taj'ala lillahi niddan fi rububiyatihi wa uluhiyatihi. Shirku është që ti bësh Allahut ortak në rububijen e tij dhe në uluhijen e tij, ti bësh pra Allahut ortak në adhurimin dhe në gjithë ato vepra që duhet njeriu ta veçojë Allahun Azza wa Jall me to. Dhe shirku ndahet në dy lloje, ndahet në shirkun akbar dhe në shirk asghar, shirk të madh dhe shirk të vogël. Dallimi mes tyre është se shirku i madh e nxjerr njeriu nga feja. Nëse njeriu, aleikum selam, vepron shirk të madh, del nga hallka e Islamit dhe nuk llogaritet sikur musliman, ndërsa shirku i vogël është ai shirk i cili nuk e nxjerr njeriu nga hallka e Islamit. Prej dallimeve po ashtu është se shirku i madh, nëse njeriu e vepron shirkun e madh, ai bëhet shkak që t'i anuloj njeriu gjitha veprat e tij të mira. Ndërsa shirku i vogël i anulon njeriu veprën në cilën e posedon atë, sikurse posedimi i rias dhe syefaqësisë në adhurim. Transmetohet si dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam
në një hadith me senet të saktë që transmeton Ahmedi, ka thënë: "Akhwafu ma akhafu alejkum ash-shirku al-asghar." Vepra që më së shumti kam frikë për ju është shirku i vogël. Fesuila anhu faqala ar-riya. Kur është pyetur se cili është shirku i vogël, ka thënë alayhi salam, është ar-riya, është pra syjefatësia. Dhe Allahu Azza wa Jall kërcënon ashpër në librin e tij për secilin njeri që i bën shirk Allahut Azza wa Jall, sidomos për shirkun e madh, dhe tregon Azza min qail se dënimi për ta do të jetë zjarri në mënyrë të përjetshme. Ka thënë Allahu Azza wa Jall: "Innahu man yushrik billahi faqad harrama alayhi al-jannata wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar." Ai cili i bën Allahut shirk, Allahu e ka bërë haram dhe të ndaluar xhenetin për të, dhe përfundimi i tij do të jetë zjarri, dhe nuk ka atë ditë ndihmëtar për zullumçarët, pra ata që i kanë bërë zullum veteve të tyre duke i bërë shirk Allahut Azza wa Jall. Po ashtu thot Allahu Azza wa Jall: "Innal ladhina kafaru min ahli al-kitabi wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum sharrul bariyah." Ata të cilët kanë bërë kufër prej njerëzve të librave apo mushrikëve do të jenë në zjarrin e xhehenemit përjetësisht në të. Këta janë krijesat më të këqija. Dhe po ashtu prej dënimeve që e jetojnë njerëzit që bëjnë shirk dhe mushrikët është se besimtarët e kanë të ndaluar që të bëjnë istighfar për ta. Besimtarët e kanë të ndaluar që të bëjnë dua për ta. Allahu Azza wa Jall ka thënë: "Ma kana lin-nabiyyi wal-ladhina amanu an yastaghfiru lil-mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim." Pra nuk u takon profetit dhe atyre që i kanë besuar atij që të bëjnë istighfar, të kërkojnë falje për mushrikët, edhe si kurse t'jenë njerëz të afërm, pra të familjes, atëherë pasi që u është bërë e qartë se këta njerëz janë njerëz të gjahimit, pra të gjehenemit. Ka thënë Sheikh Rabi, Allahu e mëshiroft, në shpjegimin që ja ka bërë këtij ajeti, Sheikh Rabi, Allahu e mëshiroft, ka një ligjerat posaçërisht për këto 10 porosi, cilët i bëjmë tash, dhe ka thënë në komentin e këtij ajeti, ka thënë rahimahullah: "Alla tushriku bihi shay'a." Thot Allahu Azza wa Jall, mos i bëni atij shirk me asgjë. Thot yani shay'an min al-ashya, pra me asgjë prej gjëjave. La min al-malaika wala min al-anbiya. Të mos i bësh Allahut shirk as me malaika, as me profet, wala min al-awthani wala min al-ashjar, as me idhuj, as me drunj, wala shamsa wala al-qamar, as me diellin dhe as me hënën, wala shay'an min al-ma'budat allati ya'buduha an-nas ala ikhtilafi milalihim. Pra dhe me asgjë tjetër prej atyre gjërave cilët i adhurojnë njerëzit, pa marrë parasysh pra se nga vinë ata dhe çfarë feje posedojnë ata. Kjo sa i përket shirkut, kërkojmë mbrojtje nga Allahu Azza wa Jall që të na ruaj prej shirkut. Sa i përket porosisë së dytë, është porosia ku Allahu Azza wa Jall thot: "Wa bil walidaini ihsana", dhe që të silleni mirë me prindërit tuaj. Ka thënë al-Qurtubi rahimahullah: "Al-ihsanu ila al-walidaini wa birruhuma wa hifdhuhuma wa siyanatuhuma wa imtithalu amrihima wa izalatu ar-raqi anhuma wa tarku as-sultanati alayhima." Thot al-ihsan, dhe të silleni mirë me prindërit, të sjellurit mirë me prindërit do të thot nderimi i tyre, mbrojtja e tyre, kujdesi për ta, zbatimi i urdhrave të tyre, pra në të mirë, largimi i çdo vështirësie që posedojnë ato, dhe po ashtu mos ushtrimi i autoritetit mbi ta.
njeriu sillet me modesti dhe me përulësi karshi atyre. Allahu Azza wa Jall thot në një ajet tjetër në surën Al-Isra: "Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana." Allahu urdhëron që të mos adhuroni askën tjetër post tij dhe me prindërit tuaj të silleni mirë. Imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Pra ndoshta ndodh që njërin prej tyre të arrijë pleqëria në kujdesin tënd, fala taqul lahuma uff, mos ju thuaj atyre as uff, pra këtë fjalë të pakëndshme që zakonisht e përdorin njerëzit, wala tanharhuma, dhe as sesi mos i vrasht me ta, wa qul lahuma qawlan karima, dhe flit me to me fjalë të buta. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Pra dhe sillu me mëshirë dhe me përulësi dhe me modesti me ta, dhe thuaj Zoti im mëshiroj prindërit e mi ashtu si kurse më kanë rritur mua që të vogël. Po ashtu Allahu Azza wa Jall thot: "Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa." Pra nëse prindërit tu të luftojnë që të bësh shirk Allahut, pra të kthehesh venet parve si ka ndodhur zakonisht dhe ndodh, për një gjë për cilën ti nuk posedon dituri, mos ju bind atyre, mirë po në dunja sillu mirë me ta. Kuptojmë se njeriu e ka për obligim që cillet mirë me prindërit e tij, edhe nëse ata janë në shirk dhe janë mushrikin. Ka thënë Ibn Kathir rahimahullah: "Walihadha qarana bi'ibadatihi birra al-walidain." Për këtë arsye Allahu Azza wa Jall e ka krahasuar me adhurimin që i bëhet Allahut mirësjelljen ndaj prindërve, dhe ka thënë: "Wa bil walidaini ihsana", dhe ndaj prindërve të silleni me mirësi. Dhe në ajetin tjetër ka thënë: "Anishkur li wa li walidayka ilayya al-masir", më falëndero mua dhe prindërit e tu dhe tek unë është përfundimi. Thot, vazhdon Ibn Kathiri rahimahullah duke thënë: "La tusmi'huma qawlan sayyi'a", të mos dëgjojnë prindërit e tu nga ti një fjalë të keqe, hatta wala ta'affuf, as edhe ta'affufin, pra atë që tha Allahu Azza wa Jall më herët, dhe mos ju thuaj atyre uf, as të fjalë që është fjala më e ulët, thot Ibn Kathiri rahimahullah, për fjalëve të këqija. Nëse ka fjalë më pak që nuk posedon respekt, është kjo fjalë uf, më e pakta. Do të thonë paramendoje me shtu diçka tjetër prej fjalëve të këqija, apo me bë atë që është wala tanharhuma, dhe mos i ashpër me ta. Thot, çka do të thot mos i vrasht dhe i ashpër me ta? Ibn Kathiri rahimahullah thot: "La yasdur minka ilayhima fi'lun qabih", mos dal prej teje kundër prindërve të tu asnjë gjest i shëmtuar. Dhe ka thënë Ata ibn Abi Rabah: "La tanharhuma ay la tufid yadaka alayhima", mos i vrash ndaj tyre, pra mos e ngrit dorën tënde mbi ta, wal iyadhu billah. Thot Sheikh Rabi', Allahu e mëshiroft: "Kathirun min an-nasi yatahawanuna fi haqqi abawayhi ma'a al-asafi ash-shadid." Shumë prej njerëzve e marrin çështjen shumë të lehtë sa i përket të drejtave të prindërve të tyre, me keqardhje të madhe. Thot: "Wa yansa dhalika al-ma'ruf al-'azim", e i harron gjitha ato vepra të mira që i kanë bërë prindërit për të, kal hamli wal wilada wal mata'ib wal mashaqqat, pra e harron fëmia, shtatzanin, e harron lindjen, i harron gjitha vështirësitë që i ka poseduar gjatë lindjes dhe gjatë rritjes nëna e tij, dhe ila kaddil abi alayhi,
wa ru'fatihi bihi wal infaqi alayhi ila an yakbur. I haron pra gjitha ato angazhime të babait tij që i ka bërë për të, sikurse veçmbathja pra ushqimi dhe gjithë ato të holla që i ka dhënë derisa është rritur ky, thumma fil akhiri yansa abawayh. Dhe në fund si rezultat, ky fëmijë mos falënderues i harron gjitha këto të mira nga prindërit e tij. Thot hadha bala'un wa nukranun lil jamili wal ma'ruf. Kjo është sprov e madhe dhe është mohim i gjitha atyre veprave të bukura dhe veprave të mira që i kanë bërë prindërit për ty. Edhe në sunetin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam ka argumente të shumta për sjelljen e mirë ndaj prindërve. Hadithin që e transmeton Ebu Hurajra radhiyallahu anhu, një njeri ka thënë: Ja Rasulallah, man ahaqqu nasi bi husni suhba, o i dërguari i Allahut, cili prej njerëzve është meritor për sjelljen time të mirë, për shoqërimin tim të mirë që ja bëj? Ka thënë alayhi salam: ummuk, thumma ummuk, thumma ummuk, nëna jote dhe nëna jote, dhe të katërtën herë ka thënë thumma abak, më pas babai yt, thumma adnaka, thumma al-adna, apo thumma adnaka fa adnak, më pas më të afërmit dhe më të afërmit që i pasojnë prindërit. Po ashtu transmeton Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu ku thot: erdhi një njeri tek i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe kërkoi leje prej tij për të marrur pjesë në luftë. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e pyeti: e hayyun walidak? A jetojnë prindërit e tu? Ai tha: na'am. Po, këtë rast i tha: fe fihima fajahid, lufto tek ta, pra lufto për të sjellur mirë me ta. Po ashtu hadithi i radhës është hadithi e Ebu Hurajras radhiyallahu anhu ku thot se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë: raghima anfu, thaqila man ya Rasulallah. Ka thënë alaihi salam, pra kuptimin shqip u poshtru dhe u poshtru. Sahabët kanë pyet kush u poshtru o i dërguari i Allahut? Ka thënë sallallahu alaihi wasallam: man ajraka abawayhi 'inda al-kibari ahaduhuma aw kilahuma falam yadkhulahu al-janna. U poshtru ai person i cili i ka arritur prindërit e tij, njërin apo që të dytë ata, dhe nuk e kanë futur atë në xhennet, pra nuk janë bërë shkak që ai ta fitojë xhennetin. Dhe po ashtu në hadithin Abdullah ibn Amr, thot i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam: ridha rabbi bi ridha al-walid. Knatësia e Zotit lidhet me knatësinë e babait. Wa sakhatu rabbi bi sakhati al-walid. Dhe zemrimi i Allahut dhe lidhet me zemrimin e babait. Dhe në disa riwayete kanë ardhur me prindërit. Dhe hadithi i radhës nga po i njëjti sahabi radhiyallahu anhu ka thënë alayhi salam: al-kaba'ir, pra mëkatet të mëdha janë al-ishraku billah, që njeriu t'i bëjë Allahut shirk, wa uququl walidain, që njeriu të sillet keq dhe në mënyrë të shëmtuar me prindërit e tij, wa qatlun nafs, vrasja pa të drejtë, wal yamin al-ghamus, pra dhe betimi i rrem me vetdije. Përpara se të kalojmë tek pika e radhës, inshallah do të lexojmë disa prej athareve të selefëve sa i përket mirësjelljes ndaj prindërve. Së pari, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma ka thënë: ma min mu'minin lahu abawani fa yusbihu wa yumsi wa huwa muhsinun ilayhima illa fataha Allahu lahu babaini min al-jannah. Nuk ka besimtar i cili i posedon të dy prindërit gjallë, gdhind dhe e kapnata atë duke u sjellur mirë me ta, përveç se Allahu si shpërblim do t'i hap këtij personi dy dyrë prej dyerve të xhenetit. Po ashtu ka thënë Hisham ibn Urwa: mal'unun man la'ana abah, mal'unun man la'ana ummah. I mallkuar është ai i cili e mallkon babain e vet, i mallkuar është
ai i cili e mallkon nënën e tij. Kanë thënë disa prej sahabëve po ashtu, tarku duai lil walidaini yudhiqu al-aisha ala al-walad. Që njeriu të mos bëj dua për prindërit e tij, ja vështirëson jetën fëmijës, djalit, pra që djali apo vajzat mos bëj dua për prindërit e tyre, mos bëjnë dua për prindërit e tyre, u ngushtohet atyre si shkak i kësaj gjëje jeta. Dhe ka thënë Ka'b radhiyallahu anhu, inna Allaha la yu'ajjilu halaka al-'abdi idha kana 'aqan liwalidayhi liyu'ajjila lahu al-'adhab. Allahu ja përshpejton dënimin robit dhe vdekjen atij nëse sillet keq me prindërit e tij, që t'ja përshpejtoj atij dënimin në mënyrë më të shpejtë. Dhe transmetohet se Ibn Sirin rahimahullah, kur i ka bler nënës së tij tesha, ka zgjedhur teshat më të buta dhe më të bukura të mundshme për të, pra që të jetë në formën më të rehatshme. Dhe transmetohet se kur nuk ja ka ngritur zërin nënës së tij, saqë kur ka pasur musafir dhe ka folur me nonën e vete, kanë menduar njerëzit se Ibn Sirini rahimahullah është i smur, domethënë nuk ka zo, edhe janë çuditur se ç'po ndodh me kët, nga respekti i madh që e ka pasur për nonën e tij dhe nga e folura e bukur dhe e butë që e ka bërë me të. Po ashtu transmetohet se Kahmes al-Abid rahimahullah, një herë ky person Kahmes ka vrarë një akrep, dhe kur e ka përndjekur akrebin, është fshehur akrebin dhomë pra tek një bir e murit, dhe i ka futur gishtat e tij për ta nxjerrur dhe për ta vrarë. Mirë po akrebi e ka picku, dhe kur e kanë pyet njerëzit përse i fute gishtat e tu, domethënë në atë bir ku ekziston akrebi, ka thënë, khiftu an takhruja fataji'u ila ummi taldaghuha, pata frikë se mos del prej birës më vonë, shkon tek nëna ime dhe e pickon atë. Po ashtu transmetohet nga Abdullah ibn Abbas, ku thot, kun ma'al walidaini kal 'abdil mudhnibi adh-dhalil lis-sayyidil fadhil ghalidh. Pra në ajetin ku Allahu azza wa jall, në ajetin ton ku Allahu azza wa jall thot, wa qul lahuma qawlan karima, dhe thuaju prindërve të tu fjalë të buta, flit me to në mënyrë të butë. Njëri prej të pranishmëve me Ibn Abbasin radhiyallahu an i ka thënë, e kam kuptuar domethënë gjithë mirësjelljen ndaj prindërve. Mirë po këtë ajet kul lahuma qawlan karima, thuaj atyre fjalë të butë, të mirë. Nuk e kuptoj ç'është për qëllim me fjalën e butë. I ka thënë Ibn Abbas, sillu me prindërit e tu ashtu sikur se sillet një rob me faj, domethënë ka bërë diçka gabim, është fajtor, me pronarin e tij që është mjaft i vrasht dhe mjaft i ashpër. Domethënë kjo është mënyra e duhur se si duhet sillet njeriu me nënën dhe babain e vet. Dhe transmetohet se Rabi' ibn Khaytham rahimahullah ka larguar çdo gjë që ka gjetur në rrugë që mund t'i shkaktoj dëm nënës së tij, pra në oborrin e vet. Dhe po ashtu transmetohet se Aliu ibn al-Hasan ka thënë, apo transmetohet se ai kana la ya'kulu ma'a walidayhi faqila lahu fi dhalika faqal li'annahu rubama yakunu bayna yadi luqmatan atyabu mimma yakunu bayna aydihima wa huma yatamannayani dhalik. Kur e kam pyetur pse nuk ha në një sofër, në një sahan, domethënë themi, me prindërit e tu, ka thënë kam frikë se ndoshta dora ime kap një kafshat të ushqimit që kur e shohin prindërit e mi e lakmojnë atë. Domethënë kam frikë nga kjo gjë, andaj dhe nuk haj me ta, i lej pra që të hajnë ata atë që e dëshirojnë dhe më pas ushqehet ky. Dhe transmetohet se Abu Hanife rahimahullah një herë prijesi e ka urdhëruar që të bëhet gjykatës, mirë po ky nuk ka dashur dhe nuk ka pranuar dhe për këtë gjë është dënuar. Domethënë është marrur në burg
dhe është rrehur, derisa një ditë nga rrahja që i ka ndodhur ka qarë. Dhe kur është liruar, domethënë dhe është pyetur për këtë gjë, ka thënë: "Kana ghammu walidati ashaddu alayya min ad-darb." Mërzia që i ndodh nënës sime nga kjo gjendje që jam unë tash, ishte për mua më e rëndë se sa vetë gjuajtja që më ndodhte mua. Dhe po ashtu e theri që është mjaft i famshëm nga Abdullah ibn Umar, që ka parë një njeri duke bërë tawaf në Qabe duke mbajtur nënën e tij në krah. Dhe kur e ka pyetur se a e kam qu pra haku në nënsimin në vend, i ka thënë jo, mirë po ahsante wallahu yuthibuka ala al-qalili al-kathir. Jo, mirë po ke bërë vepër të mirë dhe Allahu për këtë vepër të pakt të shpërblen shumë. Kështu e kanë llogaritur dietarët këtë gjuhë të madh që e ka bërë pra ai. Transmetohet po ashtu se Haritha ibn Nu'man rahimahullah e ushqente nënën e tij me duart e tij. Walam yastafhimha kalaman qat. Dhe kur nuk i ka thënë nënës vete, nuk kuptova përsëritë fjalën. Kur nuk i ka thënë, do me thënë nuk kuptova apo përsëritë fjalën. Saqë nëse ka ndodhur që ka qenë dikush tjetër me të në prezencë nënës tij, pasi që është largu nëna e tij, ka thënë më fal, çka tha, a e kuptove? Do me thënë nga respekti i madh për nënën e tij. Dhe po ashtu transmetohet për Ebu Hurajra radhiyallahu anhu se kur ka dashur që të dalë prej shtëpisë, është ndalur tek dera e nënës tij dhe ka thënë Assalamu alayki ya ummah wa rahmatullahi wa barakatuh. Pra i ka dhënë selam nënës së tij dhe ka thënë nëna e tij wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ja ka kthyer dhe i ka thënë rahimakillahi kama rabbaytani saghira. Allahu të mëshiroft ashtu si kurse më ke rritur që të vogël, pra je sjellur me mu, më ke edukuar që i vogël, dhe ajo ja ka kthyer rahimakallahu kama barartani kabira. Dhe ty Allahu të mëshiroft ashtu si kurse sillesh me mua mirë në pleqëri. Dhe Ibn Abbas radhiyallahu anhu ka thënë lejse shay'un ahattu lidhunubi min birrul walidain min birril walidain, nuk ka gjë që është shkak për faljen e mëkateve më së shumti se sa mirësjellja ndaj prindërve. Sa që kanë thënë selefët tanë të parë, sikurse Ata ibn Abi Rabah, la ya ummu ar-rajula abah wa in kana afqaha min, nuk del i biri ta pri babain në namaz, edhe sikur të jetë më meritor që ta kap atë vend dhe atë pozit. Dhe këtu kuptohet, nuk do të thotë që ndalohet një gjë e tillë, mirë po sahabët, selefët, nga respekti i madh që e kanë pasur për prindërit e tyre, kështu kanë vepruar. Po ashtu transmetohet se Hajwa ibn Shurajh, kur është ulur që të marrë derset, si me thonë, të mësoj njerëzit dhe studentët e tij, fatatillu lahu ummuhu wa taqulu lahu qum ya Hajwa fa alqi ash-sha'ira lid-dajaj. Duke mbajt ai dersën e vete i ka thirrur qohu Hajwa, shko dhe ushqej pulat. Dhe gjatë dersit është shu i ka ushqy pulat dhe është kthy dhe ka vazhdu me mësimin. Dhe nuk është ankuar dhe nuk i ka thënë nënës vete se më turpërove para njerëzve dhe kështu me radhë. Thot el-Hasan el-Basri rahimahullah, duaul walidejni yumbitul mala wal walad. Duaja që e bëjnë prindërit janë shkak që fëmia të pasurohet dhe të ketë fëmijë të shumt. Po ashtu ka thënë Jezid ibn Abi Habib, ijabul hujjati ala al-walidejni uquq, që njeriu t'ia ngris argumentin prindërve të tij është prej uqukeve, prej sjelljeve të keqe. Dhe kuptohet nuk është për qëllim ngritja argumentit fetar, mirë po për çdo temë, domethënë, që mund të flasësh me prindërit tu dhe e din veten tënde se mund që dalësh triumfojsh në atë bisedë. Mirë po e ndalon veten tënde dhe e lën që fjala e fundit të jetë fjala e prindërve të tu. Dhe po ashtu ka shkuar deri në këtë gradë sa që selefët kanë thënë min el birri anta burra man kana abawaka yaburrani. Prej sjelljes mirë ndaj prindërve është që të sillesh mirë me atë
me cilin prindërit e tu janë sjellur mirë, pra t'ja respektosh edhe shoqërinë prindërve të tu. Në vijim, Allahu Azza wa Jall ndalon nga vrasja e fëmijëve. Dhe s'ka dyshim se njerëzit në fitrën e tyre e kanë që ti dojnë fëmijët e tyre, të kenë mëshirë ndaj tyre dhe të mërzitën, themi, do me thonë, për humbjen e tyre. Secili prej neve e ka në fitra këtë gjë. Dhe Hoxha Semir e shpjegon surën Jusuf, do me thonë aty mjaft mirë shifet dashuria e madhe cilën e ka Jakubi a.s. për djalin e tij Jusufin a.s. Allahu Azza wa Jall thot, pra ka thënë Jakubi, ja asafa ala Jusuf, wa bjaddat ajnahu min al-huzni fa hua kadhim. Pra atëherë kur e ka vrejt që më nuk thet Jusuf a.s. ka thënë, sa keq shardhje për Jusufin dhe i janë zbardhur ati sytë e tij nga mërzia e madhe që e ka poseduar, sa që e ka humbur shikimin a.s. Dhe po ashtu, prej argumenteve që tregojnë mëshirën e prindërve karshi fëmijëve të tyre është edhe nëna e Musait a.s. Apo përpara kësaj, pra përmendim një hadith të Ebi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu ku thot, si dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë, idha mata waladu al-abdi qala Allahu lil malaika qabadtum walada abdi fayaquluna na'am. Thot i dërguari Allahu alaihi salam, kur vdes fëmia i dikujt prej robërve të mi, Allahu Azza wa Jall i pyet melaiket dhe ju thot, a e morët shpirtin e fëmijës robit tim? Melaiket përgjigjen po. Fayaqulu qabadtum thamarata fuadih, a janë nxorët shpirtin frytit të zemrës ti, pra të prindërit? Melaiket thonë naam. Fayaqulu madha qala abdi, do të thot Allahu Azza wa Jall, ç'veproi, ç'tha robi im? Do të thonë melaiket, hamadaka wastarja, robi yt të falenderoi ty, ishte falenderues me gjithë sprovës që posedoi, wastarja, dhe ka thënë pra inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Këtë ras Allahu Azza wa Jall thot, ubnu li abdi bejten fil janna wa sammuhu bejt al-hamd, ndërtoni robit tim një shtëpi në xhennet dhe quheni atë shtëpia e falenderimit. Dhe hadithin e ka kategorizuar Sheikh al-Albani si hadith hasan. Po ashtu, pra historia dhe ngjarja e nënës së Musait a.s. atëherë kur ka ndodhur me Musain a.s. pra kur e ka lshuar atë në det, thot Allahu Azza wa Jall, wa asbaha fuadu Musa farighan in kadet letubdi bihi lawla arrabatna ala qalbiha litakuna min al-mu'minin. Pra në këtë rast, kur është larguar Musa prej nënës tij, pra ka ikur e kanë lëshuar, zemra e nënës së Musës alayhi salam, thot Allahu Azza wa Jall, u zbraz. Pra u zbraz durimi që e posedon të ajo në zemrën e saj, in kadet letubdi bih, sa që gati sa nuk e zbuloi gjithë ngjarjen, pra të shkoj dhe thot se ky është Musa dhe ky është djalim. Laula arrabatna ala qalbiha, mirë po ne, pra si kurse të mos ja kishin forcuar ne asaj zemrën, litakuna min al-mu'minin, që ajo të ishte nga besimtarët. Thot Ibn Kathiri rahimahullah, yaqulu ta'ala mukhbiran an fuadi ummi Musa hina dhahaba waladuha fil bahr. Pra thot Allahu Azza wa Jall, duke shpjeguar gjendjen e zemrës nënës Musës, atëherë kur u shkëput nga Musa a.s. ka annahu asbaha farigha, pra si kurse të kishte qenë një zemër boshe, e min kulli shay'in min umuri dunja illa min Musa, pra për çdo gjë, për gjitha gjërave, prej gjërave dunjas, përveç Musës, pra gjëja më e shtrenjtë që e ka poseduar. Ka thënë Ibn Abbas, Mujahid, Ikrima, Said ibn Jubair dhe Abu Ubaida,
Al-Dhahak dhe Al-Hasan Al-Basri, rahimallahu al-jami', ka thënë, in kadet le tubdi bih, gati sa nuk e zbuloi atë, thot, in kadet min shiddeti huzniha wa asafiha لتظهر أنه ذهب لها ولد وتخبر بحالها لولا الله ثبتها وصبرها. Pra nga gjithë mërzia e madhe që e ka kapluar dhe keqardhja e madhe, gati sa nuk ka shkuar tek faraoni pra për ta zbuluar gjithë ngjarjen dhe për të thënë se ky është djali im, mirë po Allahu i ka dhënë asaj sabër dhe e ka forcuar. Po, dhe Allahu Azza wa Jalla thot, wala taqtulu auladakum khashyata al-imlaq. Mos i vrisni fëmijët tuaj nga frika prej skamjes dhe varfërisë. Së pari, cekëm do me thonë këto ngjarje që tregojnë se në fitra secili prej neve e ka dashurin mjaft të madhe për fëmijët e vet. Mirë po, dim se në gjahiljet arabët nga frika prej varfërisë i kanë varrosur vajzat e tyre të gjalla. Biles edhe djemtë e tyre her pas here. Ç'kuptojmë nga kjo? Kuptojmë se nëse njeriu i bën shirk Allahut Azza wa Jall, zhytet në devijim gjërat që janë edhe prej fitrës, sikurse dashuria e fëmijës tënd dhe mëshira ndaj tij, edhe këto gjërat bëhen të huaja për zemrën tënde, saqë vepron vepra të tilla sikurse kanë vepruar këta. S'ka dyshim se kjo vepër është ndaluar dhe Allahu Azza wa Jall ka thënë wala taqtulu auladakum, mos i vrisni fëmijët tuaj, pra min imlaq, nga frika prej varfërisë. Thot Ibnul Jauzi rahimahullah, la'allahu yushiru ila ma kana alayhi al-jahiliya, pra për qëllim nga ajeti Allahut Azza wa Jall është ajo vepër që ndodhte në jahiliet, wa tahrimu huna yatanawalu qatl al-banati wal-banin, ndalesa këtu i përfshin edhe djemtë edhe vajzat, wa dafnihim wa hum ahya au dafnihim ba'da qatlihim, dhe ajeti ndalon që t'i varrosësh ato të gjallë apo pas vrasjes së tyre, adhen Allahu wa hafidhana bi hifdhi, pra Allahu na mbrojt dhe na ruajt nga kjo gjë. Si vepronin këta njerëz? Thot Ibn Kathir rahimahullah, kanu yaqtuluna auladahum kama sawwalat lahum ash-shayatin, i vrisnin fëmijët e vet nga zbukurimet që u abonin atyre shejtanat. Pra i vrisnin vajzat e tyre nga frika se mos ju sjellin turp në familje, wa rubbama qatalu ba'd adh-dhukuri khashyata al-faqr, do shta vrisnin edhe djemtë e tyre nga frika prej varfërisë. Mirë po Allahu Azza wa Jall e ka ndaluar këtë gjë, Islami e ka hekur dhe e ka larguar këtë gjë dhe ka thënë Azza min qail wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khita'an kabira, pra dhe mos i vrisni fëmijët tuaj nga frika prej varfërisë, ne u furnizojmë juve, ata dhe juve, me të vërtet vrasja e tyre është mëkat dhe gabim mjaft i madh. Thot Ibn Kathiri rahimahullah, hadhihi al-ayatu al-karima dallat ala anna Allah ta'ala arhamu bi'ibadihi min al-walidi bi waladihi. Ky ajet është argument se Allahu Azza wa Jall është më i mëshirshëm për robin e tij se sa vet prindëri i tij. Li'annahu naha an qatl al-awlad kama awsa al-aba'a bil-awlad fi al-mirath. Allahu Azza wa Jall ka ndaluar ta njerëz që t'i vrisnin fëmijët e tyre dhe po ashtu i ka porositur dhe i ka urdhëruar ata që të sillen me drejtësi në trashëgimi, gjë që cilën nuk e kanë poseduar pra njerëzit në kohën e ignorancës. Po ashtu prej argumenteve, prej sunetit të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam që ndalon vrasjen e fëmijëve është hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ku thot, i thash të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam, ayu dhanbi inda Allahi akbar au a'zam, cili mëkat është tek Allahu më i madh? Ka thënë alayhi salam, an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, mëkati më i madh është që ti bësh Allahu tërtak ndërsa ai të krijoi ty. Më pas thot Abdullah ibn Mas'ud, i thashtu me ai, cili është mëkati i radhët? Ka thënë alayhi salam,
thumma an taqtula waladaka khashyata an yat'ama ma'ak. Ta vrasësh fëmin tënd vetëm e vetëm nga frika që të shehet me ty. Qultu thumma ay, më pas I thash, cili është mëkati I radhës më I madh? Ka thënë alayhi salam, an tuzaniya bihalilati jarik, që të bësh zina me gruan e komshiut tënd. Dhe ka thënë Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, nazalat hadhihi al-ayatu tasdiqan li qawli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Më pas ka zbritur ky ajet për t'ia përforcuar fjalën të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ka zbritur ajeti walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama. Dhe ata cilët nuk adhurojnë askën tjetër me Allahun, një dhe të vetëm, dhe nuk vrasin pa të drejtë vetë të cilat I ka bërë Allahu për haram dhe të ndaluara, dhe nuk bëjnë zina, dhe ai cili vepron këto gjëra ka ardhur me një mëkat të madh. Ka thënë El-Hafidh Ibn Hajar, dhe me këtë edhe e mbyllim, sa I përket fjalës së të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam, an taqtula waladaka khashyata an yat'ama ma'ak, pra ta vrasësh fëmijën tënd nga frika që të mos u shehet me ty. Çdo të thotë kjo? Thot min jihati ithari nafsihi alayhi inda adami ma yakfi. Pra nga frika se ndoshta nuk posedon shumë ushqim dhe ky fëmijë do të haj pra pjesën e të tjerëve, apo au min jihati al-bukhli ma'a al-wijdan, apo vetëm nga kopracia e madhe, edhe pse e posedon pasurinë. Do të thonë shirku të bjen deri në këtë grad. Edhe nëse posedon pasuri, të bjen që të jesh koprac dhe të sillesh me kopraci edhe ndaj fëmijës tënd, edhe ndaj atyre personave që zemra për ta është më e mëshirshme se për çdo tjetër. Me kaq edhe mbyllim për sot. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Barakallahu fikum për dëgjimin e bukur.